Madonna, verso siete bomba. Jo njerës, për shëndet jo mirë së vini prapë me në video të rënë kanonin tam. Voda këtu, Graniti këtu, edhe Elberi Hey! këtu. Edhe jera këtu me në video GTA 5. Grani, Ulja ta gisha të për qërën, gjallë. Jo, pa ma ka zuj den si Uli gishtat. Okej, okay, ideja për sot jemë është kena me bo një challenge kush veshët ma mirë pjesa e tret, po besoj po. Edhe tashti jena, a jena gati jemë. Gati, oh. Vesh ka zëmë si kur qka përda mu veshune. Ka dalë, në fillim, kena me bo një sen që zakonisht të bojmë gjithë, kena mu vesh tesha për dherë, do me thunë, ose... Verore, a? A te bojnë a pran verore, a verore, që shpe bojnë? Verore, hajtë. Hajtë verore, jo, atu, granit, jo, atu, ka dalë, si kostë... Po, ju t'gashme, a? Ja. Ka dalë, ka shpeshe... A një prejtë t'gashme, ta e ndryshaj une. Jo, brezbën. Hajtë se ndryshojnë. Hajtë bua të rojep sa shto mas mire. Djem mund që ishte follow faqen Instagram edhe në Facebook. Në Facebook like, në Instagram follow. Se për arsujn a vyn followersa në Instagram i bëllet mi puna që mi qit linka dhe aty në story. Dhe me thonë kur qes në vedi me bo swipe up. Me që gisht të me bës ju ma let me hop linkun po, direkt. Me hop vedi qashtu, nejse. Ta është okay. Idem pelshonën e timingun. Ajni gati idem 2 minuta. Njo, 2-3, okej okay. Started. Për qa kina më vesh? Kimu vesh, sigur për verës, apo den? Aha. Që shdel që të atë verës, ej. Vesh, mësëm qërë ti vatë mu fartë. Ja, unë zvija në ish. Unë e këmë, gashë. Më që i pishë zvijanë, më statije. Vesh një majis për mjën edhe kryvanë. Oh, qako me boganit! Po është ka dush, unë e gotit pjur. Një nëllet dhos të rënirë ka sërit. Që është dush, vot, s'ta frishë në ty, vesh, më sa abet kur të mpajsh mu. Okej. Okay. Fala, e bonon. Ja, zban për jasaj t'gashme. Jo, së është e gashme. Ej, të po. Hajt, bëtra jam. Hajt, bëtra jam, që është dush, të edhe ma mirë. Okej, okay, s'jom vesh qash... O, qa kje ke short... Borda... A, qe? U, farmajcat këshia, po ja në mërët jam. Ona e kryva. Hat, pretest... Hat, bëtë... Hat, më sëmë qërë. Jo, e pasha, allën, sëmë me qërë kërëm të në ndrëm të ishë. Eh, bëtë qefi. A dalë se një me për verës duhen një por syza. Mësë hajde vëtë e syzat njerë se më shë? Ku do të me marë syza, ka? Ku jam mëne? Oh, po e furt, po është këma i qëj. Vesh një, ku këta hecat, kapelat, kërës i gjej? Gjithë, i pështjeli, kërës dimi? Në fund i ki. Lohës, kërës, jo, qëfar dorë zaj në veti. Unë një, malës baba t'i kushie, little bitch. Nuk a kërkush boba këto. A da në versë së këtë boba kërkush. Më su dhe e s'fart botë. Okej, okay, tash ti po vite shorset edhe ta të hajt, hajt. Mësër. Hajt, besë në bëllet raja, mund tash më ndru së mëj. Ku jam bre kapelat kur si gjej? Kur hec, kom dit mi gjejt kapelat. Opa, u kryvej, qash ti të shenit dhe dhe jashtë. Okej, hajt, së mujt ame, okej, okay, prejt nësë ande. 2 minuta u kryvej nësë dhe jashtë. Për 2 minuta? Hajt dhe jashtë. Se s'ke ka zonë se këmë ditë që... Ja, hajt, duhet të rajem qashtë të mas mire. Qërë t'ashtë idem? T'ashtë i graniti, o vesh, mas por që vazhëm granitin. Graniti... Pret një zemë, e ke kapuqin, kapuqin e ek! E kryo, e jo mire, që është është? Qërë, graniti... o vesh, është... A shumë verore! Kom, si pas ke depilu... Granit, si ke depilu kom, që dhe jashtë? Si këmë depilu, po që është pak me gazu që jena moshkull, së ta shqyrë diku shpej okay. Për masa këse din. Gani i ti pëmbeqen, a më pak të shorë se të pas ka dhi. Jo, se me kohë një gatë që me këcy drejt nu i valë drejnë spekutanti. Ylberi e vesh, ma ka gangsteri që të me thonë i të akon teme së të ndër. Hala për kohë një grësht e meri thamë për. Ylber, i shola i bon me shnet të teshrat. A fitova djemë, që e të valdrini ta që malet tashti mu, për... Padal, tashti mu, pa dalë janare u dojnë për shvijës. E vesh ka shtrash poshtë. Qitë ma dritën? Mirë, dritën, vesh një zemë. Të njërë ka të një sportist djemë. Oh! Ka drita. Tashti djemë teme e dytë është këna më vesh katë. Kush vete... Vete. Përdorësëm, apo? Po, përdorësëm. Hajde, shkojmë djemë! A me shu timingun që tash, njo! Edhe 5 sekund, alë që? 3! Jo, granit i ka pun me ide, vëllo. Jo, bre, bu, o nuk jam të veshëm këto. Ja kem njës, hajde, mëse prish, ja kem njës. Okej.
Ka dalë Sweetpants, okej. Mira. Kësa herë jem dona më vesh serioz, a pak se e dinë në dy vitet e kaluara na kena vesh troll. Kena vesh troll, jena vesh troll, s'ke? Kështu që që të video dona më bo interesant. Ta, por ta. Has challenge dona më bo. Po, që akëm po shtash, ha? Që, ta më kësë italioni ndorë, së më një më bo. Ku, ej. Tarë, po tali ashtë të më sëmë këqërë nëse e kryva. Po atje e ke kryjë ti, qenë? Jo, apo lidhëm që akëm kryjë, së më ndesh me bo atje që akëm bo. S'pi besoj kurre, haj. E, që që të këmisha, shërës, që ka dhe të ashtë, shërës, shërës. T-shirt të majita, këmisha t-shirt. A, jo, i e pështjela. O, kuku! Po ndërta që ata është të më u pështjela. O, sa sekunda, o, 52 sekunda! I, vë, du një më kryba, bo. O, o, sujt, që është li e shu e ka, sujt gjekët, a që është e ka? Sujt është ta më në tej shakat. Jo sujt, po sujt. A dhe ta është më shumë... Po më rrinë pak më dhoj, a vre burë të ishat. A, zdim se si prej va pak më tollë. Këllë e mëri. Kua këllota! A me gjuta është me alti ndoshtë? Kjo erë nusja, o, o, Ilber, qëre qëre, erë nusja. Më të rëk, më të rëk, zërë jepi. Erë nusja! Qëre që jeshtë për më palen të one. A, di shka lyp kjo? Kjo lyp me Andresh gojen lyp. Qëre qëre për masa, bërke? O, kryo o timingu djem. Kështu që, unë dhe djem jem vesh të aman shqiptor që shveshën kanë qemi për vinë mund. Unë vesh italian, gjokë si në kitë kime të këtë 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 k Djem, ku me di që ka vizatu aty shajen, si që ka vizatu nëjse. Dani t'jo vesh i pembe, do me thonë... Dormi kucat, babo. Që se kucat përë ndorësëm. Që Ilberi, Ilberi dhe vesh miro. Ilberi, ati qysh, sigur me thonë vloj atina që për martohë, që ashto. Qërë e vaden, vada vesh ha shqiptar. Kalzoni kaj që më vesh si shqiptar, djem. Po, sigur ta profesor ati që... Njëjta të isha i morin shkollë, njëjta shkojnë dorësëm. Kanë qemi për vilë më... Ajta, a ki tem treta? Jo. E treta, kom, qa për punë a treta? Në, ta gjej, më vesh të tamën kulerë, e sot për. Gangster a kulerë? Kulerë, kulerë. Kulerë gangster që asë të t'i likeri i rrugue. Masi, që kjo ma shumë për punë a 4 minuta, okej? Ajde, janë... Jo, shatonë, jo shatonë. Ajta, mirë, mirë, bëtëra, majtë. Jo shatonën e zdi, ju shdu Ja, ja, në spres. Shdo është i vodu s'ta prishin. Një miljard i kam qa du shveshëm. Vesh më s'u shte më desh kaj. Qërëm pa granet? Kret vesh pa. Nuk ma qat po më në tonë, qëta. A jem shatësi, good, good, a dhe better shatësi. Qërëm vardren? Kuqi, kuqi. Vardren, qërë? Po ju qa tje përvesh një ovo. Hile ka bërë. Po jo, me vesh në atje vesh ta për fillem, ta i vi. Po, e bën... Hajde, mërë qak po këto. Hajde, bërë të dhe. O! U di isha cula. Qysh ka më vesh të ashtë, Aldrin? Qysh dush? U lërë i rrugve. A, e bono. Ta është ndri që më pak. O, që si voda jo mvesh tash. Kupo kope, a pi gjeni kupo kope kapusha? Kapina? Kibra të menuja. Të menuja, jo, vëllë e kërkon si gjeni. O, qire maske. Qerven, hëllë me pa kupo kapusha, shu. Ku? Te une. E, vre po mi hik. A, gjitha. Të ku voda? Shuzat. Shvizate. Pa po vëla. Mësëm këshër vod. Pasha... E qita granet. Të pashtë të tia. O granet. Lana ocën e qita. Oke, hajde stash në të kanë. Jo bre po du ma. O jo kësë plastika. Tushtorve ka pejla. A, të ajro shpret.
Orën për tash. Sa haten. O pash si bo, da ju mboj stash. O, që kja dhe ma. Edhe ma kret, po ka pret. Kona në sa hat vjullë se vlo? Pa hat. Po për vot ko. Për i me? Na është ta komër e që adion. Luiz, qërë e be bashkë në fundë s'ka gjullë të vëmë allot. Ajde, edhe sa omet ku? Së duf 4 minuta. Unë e i gotë. 4 minuta t'i shka. Pa është i helmi, me një men. Unë e, karan të kom fitu këtë gorë, s'di asë, po dalë jashtë bile pjo presë. Shumë pari i vesh. Qo e nërë më zjarë për iksat, u për këtë grun e trosh janor vajtre. Po vajtre, kur të vish jashtë qyri akome në kësë grus trosh ku ja ke lonë. Ta shë qyri. Hajde, hajde. Qyre, qyre. Apo, prate, hajde jashtë, ka shërë du këta në isen. E kom fitu për gërë. O, këtë se, po bjen shi. Challenge në 3 sekund. Ka nga od. Po bjen shi në i lau të ishat, gëtë më shpe. Ka, po. Qyre, qyri akome në ku ka qitë. A përshë? Jo. A si ka shëve drina? Komë nërmali një kohë, bo. Jo, burra s'pja shë komë në të dritorja? Jo. Qërë kjo e më rekuasht? Jo, burë të ju në ashtë ato këndryshë, ne? Qërë, ej, gore me këmë fitu një 100%, qërë e farë kulleri? Jo, burë t'i qaj e boksë shumë thjesht, qërë une? Dë gjoj sat, ma kja dukës jo nivel, pantolat e ngushta, kusta seher. Qërmi, o valoja për zitu i shto, 100%. Qëri këpucat, ma të porta të do. Qërë e qësh, tash në qëtu keni me po, në të majtës në djath keni me po, qësh keni me bo temen, qësh keni me komentu, dhe me thonë për fitust. Për shamu tash që keni me bo nishin, një pik, ka dalë shpat. Një pik i bjen challenge i por, i bjen një pik për shamu dhe bo një valdrini. Dë pik challenge i dytë, dyshin, edhe qalë njështë. Arantas vetë si të e mërë vesh apo tu. Për të ojarë. Në ishim valdrin, në ishim përshamull e bëni në granit, 2 valdrin, 3 ylberë. Qështu? Përshamull kështë ka fi, qëllë ju ka pëllëshim atë shumë lipi 3 qalën dhe bëni. Ne, se t'jem që ka shkëve shkë video, nëse dhe në loksi challenge-a, mund se është nbi 6-700 loj, ka qashtu dhe Fuck you, bër. Adhës baba! Edhe pra njërës, peace out! Deri vëgjën rodhës! Tum, tum! Tum! All of my money is gone. Fuck it, I'm in my zone. She wants the bone. She said she dropped me a tone. Wait, where the fuck is my phone? I'm spending all of my dough. I'm spending all of my cash. All this money that I ever had, I put that shit on my tab. 12 o'clock and I'm fucked up. Oh damn, I'm smashed. I got fine.